السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sahabët e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam që do t'i përmend sot, ndërta i pari është Hazrat Saib bin Usman radhiyallahu anhu. Ai vinte nga fisi Banu Juma dhe ai ishte djali i Hazrat Usman bin Maz'unit radhiyallahu anhu. Nana e tij quhe Hazrat Khawla binti Hakim dhe ai ishte ndër ata që pranuan islamin në fillim. Hazrat Saib bin Usmani bashkë me baban dhe xhaxhan e tij Hazrat Qudama mërguan në hijretin e dytë drejt Abisinis. Pas mërgimit, pra pas hijretit në Medin, i dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam vendosi vllazëri mes Hazrat Saib bin Usmanit dhe mes Haritha bin Suraqa Ansariut. Ai njihet si një ndër shigjetarët e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Saib bin Usmani mori pjesë në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam, duke përfshirë betejën e Bedrit, betejën e Uhudit dhe betejën e Khandekut. Po në betejën e Buwatit i dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam atë caktoi si emir të Medinës. Beteja e Buwatit u zhvillua në vitin e dytë pas hijretit. Në lidhje me këtë, Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi në librin e tij shkruan që në të dalë të muajit Rabiul Awwal ose në fillim të muajit Rabiul Thani, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam mori informacione nga Qurayshit dhe atëherë ai bashkë me disa muhaxhirët doli nga Medina dhe mbrapa e la si emir Saib bin Usman bin Maz'unin. Ai shkoi deri në Buat, mirë po nuk u gjet në një gjurmë e Qurayshve dhe profeti sallallahu alaihi wasallam u kthye. Buati është 48 milje larg nga Medina dhe është mali i fisit Juhayna. Hazrat Saib bin Usmani mori pjesë në betejën Yamama, e cila ishte zhvilluar në kohën e Hazrat Ebu Bekrit radhiyallahu anhu në vitin 12 pas hijretit, dhe aty ai u qellua me një shigjet nga kundërshtarët dhe me atë ai pastaj ndroi jetë në moshën 30 vjeçare.
Sahabi I radhës që do të përmend sot është Hazrat Zamra bin Amr Juhni. Hazrat Zamra radhiyallahu anhu babai I tij ishte Amr bin Adi, disa thonë edhe Bishr emrin e babait të tij. Ai ishte aleat me fisin Benu Tarifit. Sipas disave ishte aleat me fisin Benu Saida, që ishte fisi Hazrat Saad bin Ubadat. Pra halif do të thot aleat kur ata bën marrëveshje që kushdo që do kishte nevojë ata do të ndihmonin njëri tjetrin. Allama Ibn Asiri në librin e tij Asadul Ghaba shkruan që kjo mos përputhje nuk është në një mos përputhje mirëfill, sepse Banu Tarifi është një degë e Banu Saadës. Hazrat Zamra mori pjesë në betejën e Bedrit dhe në betejën e Uhudit, dhe në betejën e Uhud ai ra dëshmor. Sahabi I radhës është Hazrat Saad bin Suhail. Hazrat Saad ishte nga Ansarët. Disa kanë thënë emri I tij është Said bin Suhail. Hazrat Saad mori pjesë në betejën e Bedrit dhe në betejën e Uhudit. Ai la një vajzë që ishte Huzaila, dhe vetëm kaq përmendet rreth tij në historinë e Islamit. Hazrat Saad bin Ubaid është sahabi I radhës që ishte sahabi Bedri. Hazrat Saad bin Ubaidi mori pjesë në betejën e Bedrit, në betejën e Uhudit, në betejën e Khandekut dhe të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Ai ishte ai përmendet edhe si me emrin Said, dhe titulli I tij ishte Kariu. Kunjeti I tij, pra nofka I tij ishte Abu Zaidi. Hazrat Saadi ishte një ndër 4 sahabët të cilët në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam mblodhën Kur'anin. Djali I tij Umair bin Saadi në kohën e Hazrat Omerit radhiyallahu anhu ishte caktuar guvernator I një pjese të Shamit. Sipas një rrëfimi, Hazrat Saad bin Ubaidi në kohën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte imami I xhamis Quba, dhe vijojtë ishte edhe në kohën e Hazrat Abu Bekrit dhe edhe në kohën e Hazrat Omerit radhiyallahu anhuma. Hazrat Saad bin Ubaidi radhiyallahu anhu mori pjesë në betejën Qadsiya që u zhvillua në vitin 16 pas hijretit dhe aty ra dëshmor në moshën 64 vjeçare. Hazrat Abdurrahman bin Abu Leila rëfen që beteja e Gjisrit, pra beteja e Urës, që ndodhi në vitin 13 pas hijretit, aty mori pjesë pikërisht Saad bin Ubaidi, dhe ushtria muslimane humbi dhe pati shumë humbje. Hazrat Omeri I tha Hazrat Saad bin Ubaidit që në qoftë se ka dëshirë të bëj gjihad, atëherë edhe në Siri, edhe në Sham po bëhet gjihad. Edhe atje muslimanët janë dëmtuar. Në qoftë se dëshiron, shko atje dhe lufto për hir të Zotit. Dhe ndihmoj muslimanët, sepse armiku është bërë I guximshëm për shkak të humbjeve të ndryshme. Por Hazrat Saad bin Ubaidi, pra të cilët Hazrat Omeri kërkoi që ta lante njollën e humbjes, tha që këtë njollë të humbjes unë do ta laj përsëri atje ku kam pësuar humbje, dhe asgjë kundi jo. Pra tha që unë nuk do të shkoj asgjë kundi përveç atij vendi ku kam humbur betejën. Dhe pra ai tha që armiku më bëri atë që deshi, por unë përsëri aty do të shkoj. Kështu që Saad bin Ubaidi përsëri erdhi në Qadsiya dhe aty duke luftuar ra dëshmor. Hazrat Abdurrahman bin Ubaid Abu Leila rëfen që Hazrat Saad bin Ubaidi u tregoi njerëzve që nesër ne do të luftojmë armikun dhe nesër do të bijem dëshmor, dhe ju as nuk duhet të na ndroni rrobat për qafin dhe as nuk duhet të lani gjakun ton.
dhe kështu të na varrosni. Do të tregoj pak hollësi edhe të betejës së Gjisrit, pra betejës së Urës, kam treguar edhe më përpara, por në këtë kontekst do të tregoj edhe një herë. Siç ju thash, që betejë e Gjisrit, betejë e Urës u zhvillua në vitin 13 pas hijretit pranë lumit Ferat mes muslimanëve dhe mes iranianëve. Kryekomandanti i muslimanëve ishte Hazreti Abu Ubaid Saqfi, kurse i iranianëve ishte Bahman Jadavia, i cili muslimanët ishin 10.000, kurse iranianët ishin 30.000. Dhe përveç kësaj, ata kishin edhe 100 elefant. Për shkak se ishte lumi që rriste mes, për shumë ditë lufta nuk filloi dhe më vonë të dyja palët vendosën të ndërtonin një pul mbi këtë lum, edhe për këtë arsye kjo betejë quhet betejë e Urës ose betejë e Gjisrit. Kur u ndërtua Ura, atëherë Bahman Jadavia i dërgoi mesazh Hazrat Abu Ubaides që a do të vish ti me ushtrinë tënde apo ne të vim atje për të luftuar. Hazrat Abu Ubaid mendonte që muslimanët duhet ta parakalonin lumin edhe të luftonin me iranianët, kurse kryekomandanti i ushtrisë Hazrat Salit edhe ai ishte një prej kryekomandantëve, ai ishte kundër këtij mendimi. Megjithatë, Hazrat Ubaidi e ka përceu lumin edhe sulmoi ushtrinë iraniane. Lufta ishte shumë e ashpër, kur Bahman Jadavia pa që ushtria e tij po zbrapse, ai lëshoi elefantët. Dhe elefantët i orientuan muslimanët, radhët e muslimanëve pra. Muslimanët filluan të shpërndaheshin. Hazrat Ubaidi u thiri muslimanët dhe tha që o robrit e Zotit, sulmoni elefantët, preguani feçkat elefantëve. Edhe vetë Hazrat Abu Ubaida duke thënë këtë doli përpara dhe filloi tua priste feçkat elefantëve. Dhe ndërkohë një elefant i doli përpara edhe atij i preu, mirëpo ai Hazrat Abu Ubaidi pra ra në këmbët e elefantëve dhe aty ra dëshmor. Hazrat Abu Ubaidi kur ra dëshmor, pas atij 7 veta nga muslimanët morën njëri pas tjetrit flamurin e muslimanëve dhe ran dëshmor. Dhe i teti ishte Hazrat Musnia, i cili përsëri e ngriti flamurin dhe bëri një sulm të fuqishëm, por nga që muslimanët ishin të orientuar dhe kishin parë 7 komandantë të duke rënë dëshmor njëri pas tjetrit, nuk kishin më fuqi. Hazrat Musna dhe shokët e tij luftuan deri në fund me trimëri dhe më pas e parakaluan lumin dhe u kthyen. Në këtë betejë muslimanët patën shumë humbje. 4.000 musliman ran dëshmor, kurse iranianëve ju vran 6.000 ushtar. Pra kjo betejë ishte bërë për shkak se iranianët vazhdimisht e sulmonin muslimanët dhe u lejua që muslimanët të luftonin kundër iranianëve. Sahabi i radhës është Hazrat Sahal bin Atiq. Ai njihet edhe si Suhail, pra emri Suhail. Nana e tij quhet Jamila binti Alqama. Hazrat Sahal bin Atiq ishte njëri prej 70 sahabëve të Medinës, të cilët morën pjesë në Betin Aqaba të dytë. Ai mori pjesë në betejën e Bedrit dhe në betejën e Uhudit. Sahabi i radhës është Hazrat Suhail bin Rafi'. Hazrat Suhaili vinte nga fisi Banu Najjar, pra ajo tokë në të cilën u ndërtua xhamia e profetit, i përkiste atij dhe vllajt e tij Hazrat Sahal. Nana e tij quhet Zuhaiba binti Sahal. Hazrat Suhaili mori pjesë në betejën e Bedrit, Uhudit dhe në Hendekut dhe në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Ai ndroi jetë në periudhën e kalifatit të Hazrat Omerit radhiyallahu anhu. Duke përmendur
mërgimin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Kalifi i dytë përshkruan, kur profeti hyri në Medinë, çdo njeri dëshironte që profeti sallallahu alaihi wasallam të qëndronte në shtëpinë e tij. Hareja i kishte mbështjell të gjithë, ngado që kalonte deveja e tij, familjet e asaj rrugitse dilnin për të mirëpritur dhe për t'i thënë: "Urdhëroni o i dërguari i Allahut në shtëpinë tonë. U floft jeta dhe pasuria jon për ju. O i dërguari i Allahut, jemi të aftë t'ju mbrojmë. Qëndroni në shtëpinë tonë." Pra, me fjalë të tilla ata i kërkonin profetit sallallahu alaihi wasallam që ai të qëndronte në shtëpinë e tyre. Disa prej tyre dilin përpara nga gëzimi dhe përpiqeshin t'ia kapnin frerin devës së tij në mënyrë që ta ndalnin te shtëpia e tyre, por profeti sallallahu alaihi wasallam çdo kujt i thoshte: "Lëreni devën time, sot ajo drejtohet nga Zoti i Madhërisëm dhe do të ndalet atje ku dëshiron ai." Më në fund, deveja u ndal në një truall që u përkiste bonjakëve të Benu Nejarit. Duket se dëshira e Zotit të lartësuar është që ne të qëndrojmë këtu, u shpreh profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pastaj pyeti se i kujt është trualli. Kujdestari i jetimëve doli përpara dhe ju përgjigj se trualli ishte i këtyre jetimëve, por ai tashmë ishte në shërbim të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Profeti sallallahu alaihi wasallam refuzoi ta merrte tokën pa pagesë. I tha që nuk mund ta marr kështu pa pagesë. I caktua një çmim dhe profeti sallallahu alaihi wasallam e mori atë për të ndërtuar xhamin dhe shtëpinë e tij. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi gjithashtu përmendi historinë e xhamisë së profetit në librin e tij Sirat Khatamun Nabiyin. Ai thot: "Puna e parë pas vendosjes së qytetit të Medinës ishte ndërtimi i xhamisë së profetit. Vendi ku ul deveja e profetit i përkiste dy djelmoshave musliman, Sehli dhe Suhaili, kujdestari të cilëve ishte Hazret Asad bin Zarara. Ishte një vend i braktisur, ku në një pjesë kishte ca palma hurme dhe në pjesën tjetër kishte një rënojë. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e pëlqeu vendin për të ndërtuar xhamin dhe dhomat e tij, dhe e bleu me 10 dinar të asaj kohe. Sahabët e rafshuan, i hoqën palmat për të filluar ndërtimin e xhamisë. Hazuri thotë se sipas një transmetimi, Hazrat Abu Bekri radhiyallahu anhu ishte ai që pagoi këtë shumë. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi vijon që sahabët e rafshuan, i hoqën palmat për të filluar ndërtimin e xhamisë. Hazrat Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam vetë bëri lutje dhe vuri gurthemelin. Njësoj si në ndërtimin e xhamisë Kuba, edhe për këtë xhami sahabët punuan si murator dhe punëtor, të cilëve her pas here u bashkohe edhe vetë Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Duke mbartur tulla, sahabët her këndonin vargjet e Hazrat Abdullah bin Rawahas Ansari: "Hadha al-himalu la himala Khaybara. Hadha abraru rabbana wa athar." Domethënë kjo bar nuk është ngarkesa tregtare në deve që vjen nga Khayber. Kjo bar është e mirësisë, o Zoti ynë, dhe është e pastër. Dhe herë këndonin këto vargje të Abdullah bin Rawahas Ansari: "Allahumma innal ajra al-akhirah farhamil ansara wal muhajira." O Allah, shpërblimi i vërtet është ai që është në ahiret, andaj mëshiroi ansarët dhe muhajirët. Kur sahabët i këndonin këto vargje, nga njëherë edhe i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam bashkonte zërin e tij me zërin e tyre. Kështu, pas një pune të gjatë, përfunduan punimet e ndërtimit të xhamisë. Muret e xhamisë ishin ndërtuar me rasa, guri dhe me tulla, të cilat u vunë ndërmjet shtyllave prej druri. Pra, në atë kohë, për të forcuar ndërtesën, vendosnin trungje ose druj si shtylla
dhe mes atyre shtyllave vinin tulla ose rase guri. Thot, kur çatia e saj u përgatit me trungje dhe gjethe hurmash, e cila ishte mbështetur me shtylla shtesë brenda xhamisë, të cilat përsëri ishin trungje hurmash. Deri në kohën kur akoma nuk ishte hedhur propozimi i mimberit, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mbështete te njëra prej këtyre shtyllave për të ligjëruar hutbe, duke qëndruar në këmbë. Dyshemeja e xhamisë ishte e pashtruar dhe në kohë shirash, kur çatia pikonte, ajo bëhe balt. Duke parë këtë vështirësi, më vonë e forcuan dyshemen me zall. Fillimisht, xhamia ishte në drejtim të Beitul Maqdesit, por pas ndrimit të kibles, u ndryshua edhe drejtimi i saj. Në atë kohë, xhamia e profetit sallallahu alaihi wasallam ishte 10 fut, domethënë 3 metër në lartësi, kurse gjerësia dhe gjatësia e saj respektivisht ishin 105 fut, domethënë 32 metër, dhe rreth 90 fut, domethënë 27 metër. Më vonë u zgjerua dhe kjo ishte rreth për 1500 veta namaz falës. Ai vijon në një cep të xhamisë ishte ndërtuar një hayat që i thoshin Sufa për ata muhaxhir të varfër që nuk kishin asnjë shtëpi në Medinë. Ata u quajtun Ashabus Sufa, banorët ose shokët e hayatit. Puna e tyre ishte që natë e ditë të rinin pranë profetit sallallahu alaihi wasallam, të adhuronin Zotin e Madhërisëm dhe të recitonin Kuranin famlar. Shokët e hayatit nuk kishin asnjë mundësi të sigurt të ardhurash. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kujdese për ta, dhe sa herë që dikush i dërgonte ndonjë ushqim ose nëse ai vet kishte diçka në shtëpi, një pjesë u dërgonte edhe atyre. Madje disa herë profeti sallallahu alaihi wasallam vetë rinte pa bukë dhe ushqimin e shtëpisë u dërgonte shokëve të hayatit. Edhe ensarët sa të mundeshin i ndihmonin. Nganjëherë sillnin bistak hurmash dhe i varnin në xhami për ta. Megjithatë, shpesh ata ishin të ngushtë. Disa herë kalonin ditë pa bukë. Kështu vijoi për disa vjet, derisa disave u doli mundësi punësimi për shkak të popullimit gradual të Medinës, kurse disave të tjerë, arka e shtetit, pra Beitul Mali, u siguroi ndihmë ekonomike. Ngjitur me xhamin, u ndërtua një shtëpi për profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, shtëpi e cila në fakt ishte një dhomë prej 10 a 15 futash, dhe që kishte një derë që e ndante nga xhamia, nga e cila profeti sallallahu alaihi wasallam vinte në xhami për namaz dhe për punë të tjera. Kur ai u martua me gratë të tjera, ngjitur me këtë dhomë, u ndërtuan edhe dhoma të tjera. Pranë xhamisë u ndërtuan shtëpi edhe të disa sahabëve të tjerë. Kjo ishte xhamia e profetit sallallahu alaihi wasallam që u vendos në Medinë, nga që nuk kishte ndonjë ndërtesë tjetër publike e tillë ku profeti sallallahu alaihi wasallam të mund të kryente punët e popullit. Kjo xhami shërbente edhe si kuvendi i qeverisë së tij. Po këtu profeti sallallahu alaihi wasallam bënte mbledhjet e tij, po këtu ngriheshin këshilla të ndryshëm, po këtu gjykoheshin çështje civile, po këtu lëshoheshin vendime, dhe po kjo ishte edhe vendpritje për mysafirët që vinin nga jashtë, dhe në rast nevoje, po këtu përgatite burgu për të zënët në luftë. Pra, kaq shumë shërbime bëheshin në këtë xhamin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Shumë prej të burgosurve që liheshin këtu, i shikonin muslimanët duke u falur, duke treguar mirësjellje ndaj tyre, edhe ata pastaj ktheheshin në Islam. Sidoqoftë, në lidhje me këtë, Sir William Mjo është një orientalist i cili ka shkruar shumë kundër Islamit dhe kundër profetit, por në lidhje me këtë xhamin e profetit sallallahu alaihi wasallam, ai shkruan: ndonse e vrazhd në material ndërtimi dhe e parëndësishme në përmasa, xhamia e Muhamedit
është e lavdishme në historinë e Islamit. Këtu profeti dhe shokët e tij kalonin pjesën më të madhe të kohës së tyre. Këtu bëhej shërbimi i përditshëm dhe këtu u kryen për herë të parë lutjet e shpeshta e të përditshme. Dhe po këtu mbahe mbledhja madhështore çdo të premte, ku dëgjonin me nderim dhe druajtje mesazhet hynore. Këtu profeti planifikonte fitoret e tij, po këtu ai priste emisarët që i vinin nga fiset e mundura dhe të dorëzuara. Dhe po prej këtu shpalleshin dekretet e tij që i tremnin rebelët deri në periferi të Gadishullit. Më në fund, thot William Mori, po pranë kësaj xhamie në apartamentin e Aishës, ai dha frymën, dhe po aty në krah për krah me dy pasardhësit e tij të parë, ai është varrosur. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi vion, xhamia dhe dhomat e ngjitura me të u ndërtuan në një kohë që zgjati afërsisht 7 muaj, dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam hyri në shtëpinë e re bashkë me bashorten e tij, Hazrat Sauda radhiyallahu anha. Disa muhaxhir të tjerë gjithashtu u morën toka ensarve afër xhamisë dhe ndërtuan shtëpitë e tyre. Ata që nuk gjetën tokë afër xhamisë ndërtuan larg shtëpitë e tyre. Dhe kishte edhe nga ata të cilëve ju dhan shtëpi të gatshme të ensarve. Sidoqoftë, Hazrat Suhaili dhe vllai i tij ishin ata Fatlum, të cilët patën mundësi të dhuronin tokën e tyre ku do të ndërtohe qendra madhështore e Islamit. Sahabi i radhës që do të dëgjojmë sot është Hazrat Saad bin Khaythama. Hazrat Saad bin Khaythama vinte nga fisi Aus. Nana e tij ishte Hind binti Aus. Hazrat Abu Zayyah Numan bin Thabiti, që gjithashtu është sahabi Bedrit, ishte vllai i tij nga nëna. Nofka e tij ishte Abu Khaythama ose edhe Abu Abdullah. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam vendosi vllazërinë mes atij dhe mes Hazrat Abu Salma bin Abdul Asad. Saadi gjithashtu ishte njëri prej 12 prijësve që caktoi profeti sallallahu alaihi wasallam në bejtin Aqba të dytë, pra prijës të muslimanëve të Medinës, përpara se të bëhej marrëgimi. Se si u vendosën këta 12 prijës ose naqib, është një ngjarje e bukur që do të lexoj nga libri Sirat Khatamun Nabiyin i Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibit. Ai shkruan në vitin 13 pas profetësisë, në muajin Dhilhijja, me rastin e haxhit, qindra njerëz nga Medina, nga fisi Aus dhe Khazraj erdhën në Mekë. 70 prej tyre ishin të tillë që ose ishin bërë musliman ose dëshironin të bëheshin. Dhe ata vendosën të takonin profetin sallallahu alaihi wasallam. Ata erdhën, edhe Hazrat Musaib bin Umeri erdhi bashkë me ta. Musaibi kishte një nën që e donte shumë. Kur ajo mori vesh për ardhjen e Musaibit, ajo i dërgoi mesazh që spari hajde edhe tako me mua, pastaj mund të shkosh diku tjetër. Musaibi i tha që unë ende nuk e kam takuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pasi ta takoj atë do të vite ti. Kështu që ai së pari shkoi tek i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe tregoi lajmet e rëndësishme atij. Më pas shkoi tek nana. Ajo ishte shumë e mërzitur, u ankua shumë dhe Musaibi i tha: "Nën, do të tregoj një fjalë shumë të dobishme për ty, dhe që do të zgjidh gjitha mosmarrveshjet." "Cila është ajo?" tha ajo. Musaibi tha heshtur, tha me zë të ulët: "Hiq dorë nga idhutaria dhe bëhu muslimane dhe pranoje profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam." Ajo ishte idhutare e fortë. Me të dëgjuar këtë, filloi të bërtiti dhe tha: "Pasha yjet kur nuk do të hyj në fen tënde, o Musaib." I bëri me shenjë të afërmit e tij që ta burgosnin Musaibin, por Musaibi arriti të shpëtonte veten dhe iku me vrap prej atje. Sidoqoftë, profeti sallallahu alajhi wasallam ishte njoftuar prej Musaibit për ardhjen e ensarve
Dhe disa ansar edhe kishin takuar individualisht, por ishte nevojite një takim kolektiv në vetmi. Për këtë arsye, pas traditave të haxhit, u caktua data në mesin e muajit Dhulhijja dhe në mesnat. Të gjithë ishin njoftuar të takoheshin aty ku ishin takuar disa Medinas një vit më përpara, në mënyrë që të flisnin në vetmi me profetin sallallahu alaihi wasallam. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i porositi që të vinin një nga një në mënyrë që armiku të mos i shikonte dhe të vinin në kohën e duhur. Dhe gjithashtu u tha që nëse dikush nuk çohet, nuk është në gjumë, të mos e zgjonin dhe as të mos e prisnin atë që kishte munguar. Kështu që kur erdhi data e caktuar dhe koha e caktuar pas mesnate, edhe profeti sallallahu alaihi wasallam doli bashkë me xhaxhain e tij Abbasin, i cili ende nuk i kishte pranuar Islamin, ishte i zyrtar, por e donte shumë dhe ishte kryetari i fisit Hashim. Të dy mbritën në vendin e caktuar. Nuk kishte kaluar shumë kohë që edhe ansarët një nga një u mblodhën të gjithë. Ishin 70 dhe ishin edhe nga fisi Aus dhe fisi Khazraj. Se pari, Abasi filloi bisedën, tha: "O Khazraj dhe o Aus, ju duhet të dini që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është një njeri i nderuar në fisin e tij dhe fisi i tij deri më sot e ka mbrojtur atë dhe i ka dalë në mbrojtje për çdo rrezik. Tani Muhamedi dëshiron të largohet nga vendi i tij dhe dëshiron të vi tek ju. Nëse ju keni dëshirë ta mbani atë, atëherë duhet të jeni gati për çdo rrezik edhe duhet ta mbroni atë me çdo kusht. Nëse jeni gati, atëherë pranojeni këtë. Nëse nuk jeni gati, atëherë hiqni dorë nga ky mendim." Bara bin Marur, i cili ishte një i moshuar dhe ishte njëri prej krerëve, pra prisve të ensarve, u qua dhe tha që Abbas, ne të dëgjuam. Duam të dëgjojmë edhe të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe duam të dimë se çfarë përgjegjësie ai dëshiron të na ngarkojë neve. Atëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam lexoi disa ajete të Kuranit, më pas mbajti një fjalim të shkurtër, tregoi rëndësinë edhe mësimet e Islamit, tregoi rreth detyrimeve që kemi ndaj Allahut dhe ndaj robërve të tij dhe tha: "Unë dua që ju të më mbroni ashtu siç i mbroni të afërmit tuaj në rast nevoje." Kur profeti sallallahu alaihi wasallam e mbaroi fjalimin, atëherë Bara bin Marur, sipas traditës së arabëve, dha dorën në dorën e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe tha: "O i dërguari i Allahut, pasha Zotin, për Zotin që ju dërgoi me vërtetësinë, ne do t'ju mbrojmë ju sikur jetën tonë. Ne, tha, jemi rritur nën hijen e shpatave." Ende nuk i kishte mbaruar fjalën ai që Ebul Haytham bin Tehjan, një tjetër njeri, e preu fjalën dhe tha: "O i dërguari i Allahut, Yethrebi, pra banorët e Medinës, kanë lidhje të hershme me hebrejt." Dhe tha: "Mos ndodh që ju kur Allahu ju do t'ju jap fitoren, ju të largoheni nga ne dhe përsëri të ktheheni vendlindjen tuaj, edhe ne të mbetemi në mes." I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam buzëqeshi dhe tha se jo, nuk do të ndodhë kështu. Gjaku juaj do të jetë gjaku im, miku juaj do të jetë miku im dhe armiku juaj do të jetë armiku im. Me këtë Abbas bin Ubada Ansariu i pa shokët e këtij dhe tha: "A e kuptoni se çfarë do të thotë kjo marrëveshje? Kjo do të thotë që ju duhet të dilni, ju duhet jeni të gatshëm për të përballuar çdo armik, të bardhë apo me ngjyrë. Dhe duhet jeni të gatshëm për të sakrifikuar çdo gjë për të mbrojtur profetin." Ata thanë: "Po, ne e dim, e kemi kuptuar." Dhe njerëzit pyeten: "O i dërguari i Allahut, ne çfarë do të marrim në këmbim të kësaj?" I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha:
ju do të gëzoni xhenetin e Allahut, i cili është bekimi më i madh i prej bekimeve të tij. Ata thanë, ne e pranuam marrëveshjen. Dhe më pas thanë, zgjasni dorën o i dërguari i Allahut. Ata më pas në dorën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam 70 të gjithë bën bejt pra ose beslidhje. Dhe kjo beslidhje quhet beslidhje Aqba e dytë. Kur u bë kjo atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam tha që Musa alayhis salam kishte zgjedhur 12 prijes nga populli i tij, edhe unë dëshiroj të bëj të njëjtën gjë. Edhe këta do të jenë prijes dhe mbrojtës tuaj, edhe këta do të jenë edhe si dishepujt e Hazrat Isait alayhis salam, që do të vinin edhe do të më përgjigjen për popullin e tyre. Andaj zgjidhni ju emrat e përshtatshëm edhe më thoni. Kështu që u zgjodhën 12 emra dhe profeti sallallahu alaihi wasallam i miratoi dhe profeti sallallahu alaihi wasallam i caktoi për secilin fis. Nganjëherë edhe për një fis u caktuan nga 2 prijes. Sidoqoftë, këta 12 prijes ishin Asad bin Zarara, Usaid bin Khudayr, Abul Haytham Malik bin Tahyan, Saad bin Ubada, Bara bin Marur, Abdullah bin Ravaha, Ubada bin Samit, Saad bin Rabi', Rafi' bin Malik, Abdullah bin Amr dhe Saad bin Khaythama, për të cilin po flasim në këtë hutbe, dhe i 12-ti Munzir bin Amr. Gjatë ngjarjes së mërgimit drejt Medinës në vendin Quba, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam qëndroi në shtëpinë e Hazrat Kulthum bin al-Hadamit. Në lidhje me këtë thuhet gjithashtu që ai qëndroi në shtëpinë e Hazrat Saad bin Khaythamas, dhe gjithashtu thuhet që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam qëndroi në shtëpinë e Kulthum bin al-Hadamit, por kur doli nga shtëpia e tij për të takuar njerëz të tjerë, qëndroi në shtëpinë e Saad bin Khaythamas. Pas së bejtit Aqba të parë, kur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dërgoi Hazrat Musa bin Umairin për muslimanët e Medinës, pas pak ditësh ai i kërkoi profetit leje për të udhëhequr namazin e xumas në Medinë. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam e lejoi dhe i dha disa udhëzime. Në bazë të atyre udhëzimeve, xumaja e parë që u fal në Medinë ishte pikërisht në shtëpinë e Hazrat Saad bin Khaythamas. Kjo përmendet në Tabaqat al-Kubra. Saad bin Khaythama në Quba ka pasur një pus që e quanin al-Ghars. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam pinte ujë prej këtij pusi dhe thoshte se ky është njëri prej puseve të xhenetit. Kishte ujë të ëmbël dhe të shijshëm. Kur profeti sallallahu alaihi wasallam ndroi jetë, atij i bën ghusl pikërisht prej ujit të këtij pusi. Hazrat Aliu radhiyallahu anhu thotë që profeti sallallahu alaihi wasallam tha, kur unë do ndroj jetë, atëherë do të sillni 7 bidona nga pusi el-Ghars dhe të më lani mua. Abu Jafar Muhammad bin Ali Rafen, që të dërguarit e Allahut sallallahu alaihi wasallam 3 herë i u bë ghusl dhe me ujin e Ghersit dhe me gjethet e Hides dhe të veshur në këmish, pra ati nuk i e hoqën këmishën. Dhe ata që i bën ghusl ishin Hazrat Aliu, Hazrat Abasi dhe Hazrat Fazli. Sipas një rëfimi tjetër, edhe Hazrat Usama bin Zaidi, Hazrat Shakrani, Hazrat Aus bin Khawli dhe pra këta. Muslimanët që vinin nga Meka për të mërguar në Medinë duke përballuar sfilitet e Mekasve, ata më së pari stacionin e pari kishin pikërisht shtëpinë e Hazrat Said bin Khaythamas. Sahabët kryesorë siç ishte Hazrat Hamza, Hazrat Zaid bin Haritha, Hazrat Abu Kabsha, Maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Masudi, të tjerë, kur mërguan në Medinë, së pari qëndruan pikërisht në shtëpinë e Hazrat Saad bin Khaythamas. Salman bin Abani rëfen që kur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam doli për betejën e Bedrit, atëherë
bashkë me pra Hazrat Saad bin Khaythamës donte të vinte edhe babai i tij. Profeti sallallahu alaihi wasallam kur mori vesh, ai tha që vetëm njëri prej ju të dyve mund të vi. Mund të bëni short me njëri tjetrin. Khaythama i tha të birit Saad që ti qëndro me gratë, mbroje ato dhe unë do të dal në bete. Saadi tha që po të ishte në një gjë tjetër përveç xhenetit, unë ty do t'i jepja përparësi o baba, por unë vet dua të bëhem dëshmor, kështu që hodhën short dhe shorti i doli pikërisht për Saad bin Khaythamës, për Saad bin Khaythaman. Ai mori pjesë në betejën Bedr dhe ra dëshmor. Atë e vrau Amr bin Abdi Wud dhe sipas një rëfimi tjetër Taima bin Adi. Taiman e vrau Hazrat Hamza në betejën e Bedrit, kurse Amr bin Abdi Wudin e vrau Hazrat Aliu në betejën e Hendekut. Hazrat Aliu radiallahu anhu rëfen që ditën e betejës së Bedrit, kur filloi dita dhe muslimanët dhe mohuesit u rreshtuan përballë njëri tjetrit, atëherë unë fillova të ndiqja një njeri dhe pash që në një kodër rëre Hazrat Saad bin Khaythama po luftonte me një idhujtar dhe idhujtari e vrau Hazrat Saadin. Idhujtari ishte në kal dhe i veshur me parzmore të hekurt. Ai më njohu dhe unë nuk e njoha atë. Ai më ftoi për dy luftim. Më sfidoi për dy luftim edhe unë kur po shkoja nga që isha poshtë dhe ai po zbriste, unë u tërhoqa. Pra nuk desha, sa Zurit Sharon, që Hazrat Aliu donte që dhe ai të zbriste poshtë në mënyrë që të bëhe luftim siç duhet. Dhe teksa po tërhiqesha në këtë mënyrë, ai më tha: "O biri i Ebi Talibit, apo jam bath?" I thash: "Qaribun Mufarr ibn Ishtara." Do të thot që tërheqja ime është si e tërheqja e birit të Ishtara. Pra do të thot ishte i pamundur, sepse kjo ishte si shprehje, sepse Ishtara ishte një rëmbyes që i sulmonte njerëzit dhe kur njerëzit e sulmonin ai largohe, por largohe vetëm për pak, përsëri kur gjente mundësinë i sulmonte. Dhe kështu që kjo ishte bërë si shprehje. Edhe Hazrat Aliu radiallahu anhu të njëjtën gjë i tha kundërshtarit të vet. Hazrat Aliu thot që kur unë isha i vendosur edhe ai mua afrua dhe më sulmoi me shpatën e vet, të sulm të cilin e prita me mburojën time. Më pas unë e sulmova me shpatën time aq fort sa që ajo e preu parzmërën e tij dhe me gjithë shpatullën. Por kisha parë edhe një shkëlqim të një shpate dhe mu duk sikur dikush nga mbrapa po sulmonte atë. Unë e ula kokën dhe ajo shpatë po vinte me një shpejtësi të jashtëzakonshme dhe ja preu kokën kundërshtarit. E ktheva kokën, ishte Hazrat Hamza, i cili i thoshte që prite sulmin tim, po deshe, unë jam i biri i Abdul Mutalibit. Pra, kjo që thuhet që kush e vrau kë, edhe kjo ngjarje tregon që Taima bin Adi e vrau Hazrat Saad bin Khaythaman. Sipas një rëfimi, në betejën e Bedrit i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka pasur dy kuaj dhe njërin ishte hipur Hazrat Musa bin Umairi dhe në tjetrin Hazrat Saad bin Khaythama. Përmendet që edhe Hazrat Zubair bin Awami edhe Miqdad bin Aswadi gjithashtu ndruan me radhë. Sa kuaj kishin muslimanët në betejën e Bedrit ka rëfime të ndryshme. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi mendon që muslimanët në betejën e Bedrit kishin 70 deve dhe 2 kuaj. Por thuhet gjithashtu pra në librat e tjerë që
3 kuaj ose 5 kuaj. Sido që të jetë, çfarëdo mjetësh dhe pajimesh ushtarake kishin muslimanët, nuk kishte krahasim me mjetet ushtarake të kundërshtarëve, as të kuajve, numrit të kuajve, as të numrit të deveve. Por kur muslimanët atyre u impunua lufta dhe mohuesit erdhën me synimin sipas mendimit të tyre ta azgjesonin islamin, atëherë besimtarët nuk i pan mjetet e tyre të pakta, nuk i pan kuajt e tyre, nuk i pan numrin e deveve të tyre, por kishin një dëshirë të zjarrt për të sakrifikuar për hir të Zotit, siç e dëgjuat edhe në këtë ngjarje. Këtu ata nuk kërkonin asnjë gjë të kësaj bote, por vetëm pëlqimin e Zotit të Madhrishëm. Prandaj babai i tha, biri i tha babait që unë në këtë herë nuk mund t'i jap dy përparësi. Sidoqoftë, Allahu i mëshiroft vazhdimisht ta sahabë dhe u ngrit nivelet në xhenet, Zoti, për shkak të sakrificave të tyre dhe fitore muslimanëve. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.